شوف شباب علي مير شتوك من 80% بطوز ثاني تشان ثاني شتوك يتبو عطا ايكان من سودة بطوزان سود اشت حاق تسكان ريغو و بوشو امساسي اشكان بطوزان فال نمري يبقى ما فيه تسوريا ربيت لسوغس اكا باس دتورن ده مانداتين تشان من سو تشتتار تسل dëshirojnë të shprehin pak nëcin e tyre ose të kërkesin e tyre për largimin e totalit të komisioni paraprakisht të bëjnë me një të drejtë e cila u garantohet për mes ligjit për veçërisi lokale në një atë dy ligjit për veçërisi lokale e parashe edhe mundësin si shtetar të parasjesin kërkesin e tyre me 20% të nënshtimeve për largimin për totalit nga funksioni dhe pasaj të organizuar këtë votim. Nëse në këtë votim marim pjesë 50% të shtetarve kësni dhe ata votojnë për largimin e qytetarëve, pastaj presidenti i vendit do të shpallë zgjedhjet e parakohshme në komunat ku do të ketë sukses. Detyra jona ka qenë që të bëjmë këtë.